Spari, gjykata kushtetuese sot publikoi një njoftim mbi të cilat i sqaroi ose të themi ashtu i informoi publikut dispozitivat kryesor të vendimit i cili të pritet të publikohet në tërësi në ditët në vijim. Në tërësi, unë mendoj që vendimi ka qenë i pritshëm. Madje unë mendoj që ka qenë edhe i ditur pak a shumë edhe konstatimi i gjykatës kushtetuese që kuvendi s'mund konsiderohet i konstituar me faktin që nuk është zgjedhur në tërësi kryesia e kuvendit, dhe ky konstatim nuk është ad hoc, nuk është i menjëhershëm, po është një konstatim që ka një bazë edhe në Kushtetutë Kosovës, edhe në rregulloret e punës kuvendit, e madje ka edhe bazë juridike e kushtetuese edhe në jurisprudencën e vetë gjykatës kushtetuese të Kosovës. Mos të harrojmë që nga viti 2014, në atë rastin e famshëm vlan të zgjedhjes së kryetarit të Kosovës, të kuvendit të Kosovës, në atë kohë që nga ajo kohë gjykata kushtetuese e ka qartësuar faktin që në Kosovë, sipas kushtetutës, konstituimi i kuvendit ndodh në situatën kur zgjedhet kryetari dhe nënkryetarit. Pra që i bie që duhet të ketë zgjedhje në tërësi të gjithë nënkryetarëve, pavarësisht dhe përjashtimisht të cilës kategori ata i vijnë, dhe rrjedhimisht për të konsideruar që kuvendi është i konstituar apo i themeluar, duhet që të zgjidhet me 61 vota të gjithë, pra si kryetari ashtu dhe nënkryetari. Pjesa e dytë ose pjesa tjetër e dispozitivit të publikuar sot me anë të këtij njoftimi, gjykata e vazhdon masën e përkohshme deri në hyrjen në fuqi të këtij aktgjykimi dhe po ashtu jep afat që pas hyrjes në fuqi dhe pas publikimit në gazetë zyrtare të këtij aktgjykimi të brenda 12 ditëve të përfundohet procedura e zgjedhjes së këtij nënkryetari të mbetur dhe rrjedhimisht edhe të konstituimit të kuvendit të Kosovës në tërësi, duke i urdhëruar dhe i ftuar deputetët që në interesin më të mirë të Republikës Kosovës ta zbatojnë këtë aktgjykim, kushtetutën dhe rregulloren e cila e rregullon çështjen e zgjedhjes dhe të procedurës e propozimit të nënkryetarit të kuvendit. E thatë pak a shumë ta citojmë edhe një herë njoftimin e gjykatës kushtetuese